Përshëndetje, është kënaqësi për mua si president i Federatës Shqiptare të Peshnitjes të organizoj këtë takim për mua shumë të rëndësishëm në shtëpinë, në familjen e Peshnitjes Shqiptare. Përse e them? Sërriku, qarku Elbasanit, Shtërmeni, kanë zjerë sportista shumë të mëdhej, kampiona bote, si që është Brigen Salja. Kampione e Europe, si që Shkopsha. E treta mbot, Enkeleda. Pra, jemi krenar për ta sportistat të mdhenj, jemi krenar për ta trajnerë shumë të mdhenj. Dua të them që nga 6 trajnerë të ekipit kombëtar që ka Peshngritja, 5 janë nga qarku Elbasanit. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe dhe vlerësim i punës trajnerëve dhe sportistave që bërë për këtë sport. Të dashur prindër, motrë dhe vëllezër të sportistave tanë talentuar. Jo rastësisht zgjodha Elbasanin, qarkun Elbasanit, për të bërë një takim të tillë. Unë si president nuk kam mbështetur asnjë forcë politike, por sot e ndjej detyrim për mua si president dhe për sportin shqiptar në përgjithësi. Mbasi po mbështesim një djalë nga Sërriku, siç është Andi Salla, ish peshngritës dhe jam shumë krenar dhe jam shumë i lumtur që dy së bashku të kontribuojmë. Mbasi nuk është vetëm ish peshngritës, por është një menaxher i mrekullueshëm dhe jam i sigurt që ka bërë ndryshim të theksuar në përmirësimin e jetës të Sërriksave. Unë do t'i them Andit që ka mbështetjen pa fund të sportistave të Sërrikut, të qarkut e Elbasanit, njëkohësisht dhe kryetarit e Elbasanit, sepse kemi sportista shumë të mëdhenj në Elbasan. Kemi trajnera shumë të mëdhenj, si që Shilir Qela, Nartoska, legjende Peshnitjes. Kemi sportistën e madhe, kemi dhe trajnerin e madhe, si që është Eglantina. Kemi Gerald Toskën, një trajner shumë i madhe, që kanë zirë kampion bote. Por pika e dytë që duhet ju bëjmë e dije dashur sportist, basi unë jam afër fenomeneve, e mbështes sekretarin i përgjithshëm Partisë Socialiste për kontributin që ka dhënë në mbështetjet sportit shqiptar dhe në veçanti të sportit peshngritjes. Duhet ju bëjmë e dije, jemi i vetmi vend dhe i pari në botë që një sportist shpërblehet për çdo medalje. I vetmi vend në botë. Dhe kemi shpërblimin të Kofshës, kemi shpërblimin e Brigen Saljes, i cili për një aktivitet përfitoi rreth 287 milion lekë. Është një shifër që është bërë dhe dhënë vetëm nga qeveria shqiptare. Dhe duhet ju them, shumë sportista elitar nga gjithë bota kanë shfaqur dëshirën për të ardhur në Shqipëri, sepse përfitojnë të ardhura financiare nga ligji shqiptar, ku nuk i përfitojnë asnjë vend tjetër të botës. Prandaj jam i detyruar të vija këtu të mbështet dhe sekretarin i përgjithshëm, mikun tim Damian, i cili ka bërë ligje shumë të mira për sportin. Ishte një super aktivitet dhënia e gradave sportistave tan. A e kuptoni se do marrin ata për gjithë jetën? Për gjithë jetën. Nga dita e dhënë marrjes gradës kolonel. 1.700.000 lek do marrin. 1.700.000 lek. Nuk i merr një ministër. Pra ky është një vlerëzim i jashtëzakonshëm. Dhe ne dashur, kemi motiv që të mbështesim djalin ton Andin pa rezerva, të majtet vjat. Ne duhet shohim për para, të regulojmë ekonomi familjare, të regulojmë fëmijët tanë një pra dhe mbesa. Dhe nuk do të jesim mbrapa të përshajemi, por do të shohim gjërat në sy. Ky është suksesi juaj,
ky është suksesion. Faleminderit. Shumë faleminderit president Damian Gled, gjithë sportistat, të cilët sot janë këtu, por të gjithë profesorat që kanë dhënë kaq vite mbështetjen për çdo sportist të peshngritjes. Profesor Leonardi, profesor Iliri, Eglantina, Geraldi dhe të gjithë familjarët të cilët sot janë këtu. E kemi nisë në vitin 1999 si një sportist bashkë me profesorin Leonard në një nga ambientet cilët profesori e kishte private dhe na u desh një periudhë goxha e gjatë për të punuar, për të vazhduar për para me sakrificat, me punët cilët profesori e kishte me aq pasion si një i sportist i peshngritjes dhe nuk rreshti asnjëherë duke vazhduar me gjithë sportistat e gjithë bashkisë së Rrik, pasi sot ne flasim me një tjetër gjuhë, sepse ka nxjerr kampion bote, kampion në Europë dhe vazhdon akoma përgatit të të njëjtat ritme, me të njëjtat pasion, me të njëjtën dëshirë për të nxjerr sa më shumë sportistë të nivelit kombëtar, nivelit botëror dhe europian. Shumë faleminderit profesor për gjithë kontributin që ke dhënë ndër gjithë këto vite dhe vazhdoni jep akoma ti sporti kaq të rëndë dhe të fortë. Pasi është shumë e vështirë fillimi, është shumë e lehtë mbrapa, por sot vazhdon me përkushtim më të madh për të dhënë si profesor Iliri që kemi dëgjuar dhe vazhdon akoma nxjerr të gjithë sportistët me rangje europiane, botërore, me kupa, siç është dhe Eglantina, e cilët kanë nxjerr një sport shumë të fortë, siç është për femrat, për gratë, cilët vazhdon dhe e kemi ndjekur me pasion më të madh në një nga dëshirat për të dhënë sportit peshngritjes edhe në tek femrat një rëndësi kaq të veçantë dhe një mënyrë përgatituri në rang kombëtar dhe në rangje europiane. Gerald, të urojmë më të mirat dhe të vazhdoni akoma përpara me Brikenin dhe me çdo sportist tjetër që ju përfaqësoni. Familjarëve të cilët me maksimumin e tyre, me përkushtimin, herë me mbështetje financiare, herë pa mbështetje, por kanë arritë që sot për fëmijët, siç është kofsha, rasa dhe çdo sportist tjetër, është një mënyrë që ne flasim si gjuhën europiane, siç është rasa, si, kofsha, dhe do të vazhdoj akoma më tepër rasa dhe çdo sportist tjetër ekipit që shtërmeni. Dua t'i falenderoj të gjithëve, është një nga sportet më të vështira, një sportet më të rënda, prandaj kërkon një maksimum dhe kërkon një përkushtim shumë të madh. Kur kam ardhur në detyrë në sekretar bashkie, kam gjetë pak mbështetje dhe arritëm që sot flasim jo vetëm për ekipin cili mbështesim në çdo mënyrë, në çdo forcë, me çdo buxhet që ne kemi të arsyeshme dhe të nevojshme që të arrim akoma më përpara, jo vetëm në Europë, në botë dhe në çdo olimpiad botërore që ka peshngritja. Prandaj ne do të vazhdojmë me një mbështetje për këtë sport kaq të vështirë, për profesorin, për gjithë ekipin e peshngritjes dhe do të jemi mbështetësit kryesor jo vetëm si bashki, por edhe si qeveri. Shumë faleminderit gjithë dhe uroj më të mira gjithë. Gledo. Pa tjetër që ne duhet të bëjmë shumë punë. Ne të parët si pushtet vendor, unë, Nandi, por edhe Federata e Peshngritjes, pa tjetër që duhet jemi gjithë bashkë në një proces, jo vetëm të shpërblimeve financiare, por edhe të mbështetjes logistike. Ne në Elbasan, në këtë mandat të rinë, fakt që bëjmë gati të marim, bashkë me profesor Ilirin, bashkë me Tinën, ne do rregullojmë të gjithë palestrën që kemi tek sporti i vjetër, atë që është në fakt edhe për qitjen, edhe për peshngritjen, ta krijojmë kushte sa më të mira, të krijojmë një ambient të përshtatshëm dhe të bëhet një qendër për ne edhe multifunksionale sportesh, jo vetëm me peshngritjes, por të shohim mundësinë bashkëpunim dhe me qeverinë shqiptare dhe me Damianin dhe me Evisin, ministren tonë të mirë të arsimit, por edhe me kryeministrin që të kemi ambiente sa më të përshtatshme për të rinjtë tanë. Unë fakt që ditën e parë kam mbështetur sportin, i kam mbështetur gjithë sportet në Elbasan. Futbollin, i cili është një sport masiv i shumë dëshiruar në të gjithë qytetet, por edhe sportet individuale,
ashtu si peshngritjen, ashtu si edhe radiomotorizmin, që jemi edhe aty jemi kampion në Elbasan. Ne këtu kemi kampion, në Elbasan kemi kampion, dhe kur flasim për rezultatet tona, flasim me emra konkret. Flasim për kampionën e tretë me medaljen e bronzit në botror. Flasim për kampionën e Ballkanit, flasim për kampionën Shqipërie. Ne flasim puna jonë tregon dhe mbështetja që ne japim për sportin është konkrete. Dhe jemi të bindur që në këtë katërvjeçar të ri, në fakt që ne po bëhemi gati të fillojmë, do të kemi një mbështetje më të madhe nga qeveria, por edhe ne do të mbështesim më shumë sportet tona. Patjetër, edhe trajnerët me një shpërblim më të mirë, pasi kuptohet, nuk bëhet sporti me llafe. Me llafe ka i koha të bëhet sporti. Sporti do mbështetje financiare. Edhe kjo është vërtet. Dhe nisma më e fundit që ka marrë qeveria në bashkëpunim edhe me të gjithë federatat për t'i dhënë kampionëve titujt e ushtrisë, i krijon atyre një bazë të sigurt ekonomike për të ardhmen. Ajo që ne kemi bërë është që kemi vendosur themele të forta dhe të shëndetshme për të gjithë të rinë tanë dhe të bëjmë shembull të mirë. Unë krenohemi si qytet, patjetër krenohemi. Po bëjmë terrene sportive të reja, po bëjmë infrastrukturë të gjithë, jo vetëm qytet, por edhe në fshat. Po bëjmë terrene shumë të mira dhe do vazhdojmë të kemi ato palestra tona. Ne vetëm këtë mandat kemi bërë 5 palestra të reja që i kemi konstruktuar. Tani jemi duke përfunduar 2 palestra ke pedagogjike që janë fantastike. Janë 2 palestra shumë të mira. Do vazhdojmë edhe shkollat që i kemi pa palestra, ti bëjmë, ti ndërtojmë ato, në mënyrë që t'japim mundësi të gjitha ekipeve të kenë ambientin e tyre të përshtatshëm. Shumë faleminderit gjithë që na dhatë mundësinë të ishim bashkë sot. Shumë faleminderit president, edhe ti për mbështetjen e vazhdueshme. Shumë faleminderit dhe më lejoni të jap fjalën Damianit, sekretarit përgjithshëm të drejtuesit politik gjithë. Mirëdita të gjithëve. Dua të falenderoj Elezin, mikun tim të vjetër, për pasionin që ka për sportin, po njëkohësisht dhe mbështetjen që na jep. Po më vjen mirë sepse mbështetja mund të vijë në dy lloj formash. Mund të vijë për shkak të miqësisë, shoqërisë, gjë që gjithmonë është e pranueshme, po mua më vjen mirë kur mbështetja vjen dhe me pasion për shkak të gjërave të mira që janë bërë për sportin. Kur më tha me bindje Damian, kemi bërë një nga ligjet më të mira që e kam pak vende dhe kjo ka zgjuar interes. Mu bë shumë qefi. Unë vet jam sportist amator, s'jam profesionist, por e dashuroj sportin. Unë vet jam njëri që bëj çdo mëngjes sport. Njerëzit mendojnë që forca është e fiziku, fakt forca është këtu. Sportistët e dinë mirë atë. Kush e ka forcën këtu, komandon muskujt, ka dhe energji për të arritur çdo lloj objektivi. Dhe në fakt më vjen mirë që Shqipëria krenohet me këtë lloj sporti. Sidomos dhe me peshngritjen që ne kemi pasur një traditë dhe më vjen mirë që tradita nuk ushua, sepse me ndryshimin e sistemit ushua një pjesë e traditave tona. Për shkak sepse shteti s'po investonte më. Më vjen mirë që kjo traditë po ringjallet, po ringjallet fort dhe patjetër të dyja bashkitë po bëjnë maksimumin edhe për të paguar më mirë trajnerët, edhe për të mbështetur nga ana logjistike, por mbi të gjitha i takon Komitetit Olimpik dhe i takon Federatës përkatëse, sidomos për sportin e peshngritjes, të bëj çmos me mbështetjen e qeverisë që ti krijoi këto kushte. Unë e quaj krener kombëtar këtë, kur shoh flamurin shqiptar të ngrihet në arena botërore, është krenari e madhe dhe është nderi një kombi. Sportistët bëjnë krenar. Realisht ju jeni pasaporta më e mirë dhe në fund fundit janë shumë kombe që për shkak të sportistëve të shquar fitojnë respekt. Realisht jeni një investim, një reklam e mirë për Shqipërinë. Ky vend ka nevojë edhe për imazh të mirë. Mua më vjen mirë që qeveria po bën çmos për ta ngritur sportin në këtë nivel, por dhe më vjen mirë sepse po e bën për kombin, edhe për veten e saj, për të treguar që ky vend ka dinjitet, ka një imazh të mirë dhe ju jeni ambasadorët më të mirë kudo që jeni, sa më shumë medalje, sa më shumë kampion, natyrshëm ne kemi detyrim të madh sepse i ngrini lart emrin e Shqipërisë. Personalisht do më keni mbështetje, unë nuk është se kam të gjitha levat, por jam i prirur që nëse do të ishte dy investime ose tre investime për zgjedhur, unë të parin do të qoja në sport, sepse është investim direkt për shëndetin mendor të njerëzve. Po s'patëm shëndet mendor si shoqëri, as gjithë tjetës do realizojmë. Vonë po e kuptojmë, se kujtoni se njerëzit ishin pa fund. Faktori njeri është gjëja kyçe për çdo vend. Njeri i shëndetshëm mëndërisht është gjëja më e rëndësishme që ka nevojë Shqipëria edhe në këto momente. Dhe prandaj meriton të ketë më shumë vëmendje, më shumë investim. Kjo qeveri, fal edhe kryeministit Rama, një sportist, i bëri këto investime, bëri këtë ligj të mirë e ka treguar me vepra. Ka nevojë ajo për inkurajim, sepse nganjëherë njerëzit tona më çarxhojnë lekët kot për sportin. Mua më vjen mirë që qeveria po investon në këtë drejtim dhe ja vlen që shoqëria të pagojë diçka ekstra për të nxitur
sportin. Është investimi më i mirë dhe unë, kur fola personalisht, qoftë do të kisha një zgjedhje, unë prap do t'i çoja tek sporti. Nuk ka gjë më të mirë. E them edhe një herë, shëndeti psikologjik, krijimi i brezave, vërtet që do na bëjnë krenar. Jo vetëm thjesht për ato flamuj, po është një investim për gjenerata të tëra për të bërë qytetar më të përgjeshëm, njerëz më të zot, me gjendje mentale më të fortë. Kush kontrollon mendjen, realist i ka rrit gjitha. Edhe ju si kampion, nuk ju hap këshilla dot për sportin se këta trajnerët janë më të mirë, po kështu nga ana psikologjike, po në poshtë e egon dhe e përqendrove energjinë te objektivi nëpërmjet mendjes, jam i bindur që muskujt do t'ju binden në atë nivel sa patjetër do ditin kampion. Na i mbështesin dhe këta shokët tanë sepse jemi një ekip të gjithë bashkë, të ecim bashkë në të mirë të sportit, në çdo lloj drejtimi, edhe mua personalisht si drejtues politik i qarkut, edhe si sekretar i përgjithshëm, edhe si sportdashës, pëlqejnë sportet individuale, më pëlqejnë shumë. Dalësh bërë stërvitje vetëm, do të disiplinë dhe realisht meritoni jashtëzakonisht mbështetje dhe më keni pronë në këtë drejtim. Faleminderit shumë, respekt të gjithëve. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. Unë jam trajnerja e Enkeledës. Ndryshe nga kolegët e tjerë, sepse deri tani është gjuar që neve kemi trajner meshkuj. Unë jam gat vetëm të trajnere femër aktualisht. Mos them që edhe nga sportistet, sepse në vitet 2000 unë kam qenë sportistja e profesor përparimit, gjithë peshqiritit e njohin. Ndihem shumë e vlerësuar, sidomos nga komuniteti peshqiritjes. E kam gjetur mirëkuptim me to, po ashtu dhe nga komuniteti i Elbasanit dhe bashkisë Elbasan, sepse ato kanë qenë të parët që mua më kanë mbështetur dhe jemi këtu ku jemi sot. Dhe unë do t'i uroja shumë suksese bashkisë Elbasan, bashkisë të Rikut dhe me fitore. Faleminderit gjithëve. Kur flasim për peshkëritjen, flasim për nivellet botërore. Ky është Tërmeni, ndër 3700 shtata që ka Shqipëria, Shtërmeni është pjedestal edhe sportit peshkëritjes. Jo më kot, më parë, në i takim që kemi qenë në Itali, ishte profesor Gudar Beqiri, edhe e pyten edhe thanë, kush është kjo Shtërmeni? Tha se po t'jem Shtërmeni, edhe janë kume e Shtërmeni, Gerald Tosë e Shtërmeni, që është Shtërmeni? Shtërmeni tha, është kryeqyteti i peshkëritjes. Fshata, qyteta është Tirana, tha. Qa qyteti është? Jo, është fshata. Po, ne du të mësojmë shumë nga kjo fshatë. Kalun vitë, kalun këtu, pasaj erdi kampion Europës, që erdi vjetë. Mori medalin në kampionat botëror në... Mori medalin në Turqi para ashtu. Flasim për rezultate fantastike. Sot, me të bë kjo ligjëri, unë dola në dritë. Dole se këtë doli kampion Europën dhe unë mora lekët. Edhe i mora këtë tre e stilet. Po kështu është edhe rasa. Merë dy shpërblime, merë për kampionat Europian të vjeshme, merë edhe për këtë botërorin e të që. Po vërshisa, vini pesë në botë nuk është. Ashtu. Une jam i bindur që ti këtu në Shtërmen nuk do të gjeje këtë frimare. Nuk do të gjeje këta sportisa, po këta janë elit. Edhe herë, neve jemi mbledhur sot, për t'i dhënë mbështetjen maksimale i sportistit tanë, Andi Salla. Por njëkohësisht dhe me njerëzit tanë do t'nimojmë edhe kryetarin e Elbasanit, sepse edhe i ka bërë shumë për vajzat e Elbasanit. Faleminderit, zoti president, faleminderit shumë. Përshëndetje, nuk duhet të zgjatem shumë. Gjerasin falenderoj kryeministin e Tiranës për ligjin e ri që është bërë, për shpërblimet e çdo medalje, pasi ka qenë një shtys për mua që me medaljet që kam marrë të shpërblem edhe pse jo të marrë akoma medalje për Shqipërinë dhe ngrej flamurin në kampionat evropian në botërore. Desha t'i uroj kryetarit ton me fitore dhe mbështetje maksimale. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Topuz, i shikon si është presidenti Elbasanit. Dhe shti, unë i të vandi me kujtes. Unë jam bashkëvëtari i... Bile në këtë salë ku jemi ne, dikur ka qenë me beton edhe jashtë bakë kampionat kombëtar. Gjithmonë ekipi i Shtërmenit ka qenë në progres. Andi Salla tha, kur e mora,
e mora me mështetet dobet. Unë po të thëmë sot, ekipi shtërmeli vine me lekte veta, gjinde makina privat për të artë. E ke gjetë rënu me situatën, vetëm ti dhe dignitet sportin shtërmen. Dhe kesh nga unë. I ke shoqëru në çdo garë, i ke bap bankete, bile kam qenë dhe unë i ftuam në gjithë banketet, i dhe prestigj, i dhe vlerë, i dhe krenari. Në fund fundit, ne kemi qenë këtë sallë, kur prisim dekorimin e Leonard Toskës për qytetarën deri, dhe nuk u ba, ishe ti e i që e bënë qytetarën deri. Të uroj nga zemra, gjithë një. Rastin të falenderoj dhe Gletinën, e vetë nga femër që arriti si trajnere të marri medalje në një kompeticion botërorë. Ta kam thënë dhe personalisht në biseda, të uroj nga zemra, të keshë vëmë sukseset ti vajzat dhe vajzat e tja. Këtë një po flasim për Elbasanin. Në gjithë dhe presidenti është kontribusi jonë në dekadë largët, po jo thëmë vetëm një dy detaje se Elbasani është që gjithë 8 kampion e Europe, ka thuj 60 rekorde europiane, 67 medalje në gjësej, dhe 36 rekorde europiane. Një përshëndes gjithë. Ashtë si e veçantë që jam mes jush, unë vinë nga qëtit i Shkodrës. Jam një rekordmenisht i Shkodrës, edhe gjithë Shqipëris, jam sujës i 106 rekordeve, sportisin me rekordin më të mlajën në historinë Shqipërisë. Unë e për duhet blasfemë zgjatën, se këtu për e kënë gjithë problemet, duhet falënderoj kryeministrin Rama, që vendosi disa ligje super për sportistat, që nëzitë, anëzitë për e një që të vazhdojnë sportin, tilë sportit për shmitjes, që ne në atë kohë, kur kemi pas sportin tonë, në kemi pas kohë, se jashtë zakonisht, e kena diskutu me nërë, në shumë tjetë pështira, me gjithë të kemi pas shumë. Unë i urojë suksese, Elbasanit, i urojë suksese problemet e votimit. Edhe ju e sëllurajt fitore gjinarë. Gjithë unë rasin themja dy fjalë. Është në të vërtet për të përshëndetur puna që ka bërë kryeministri bashkë me bashkitë në Shqipëri. Mbas daljes kampion botët Brigenit, u transformua komplet ligji i sportit, duke në vlerësuar kryeministrin edhe tre stilet. Edhe ajo bëri që Brigenit marri një shumë të konsiderueshme për të motivuar sportistat e tjerë në vitet në vazhdim. Atëherë mu, Andin, duhet falenderoj edhe Andin që e mbështet peshkritin pa diskutim. Ajo të regonë nga puna e kryetarit që ekipi peshkritis është aty ku është. Edhe nuk më gjelet gjë tjetër që të mbështesim Andin edhe 14 maj tjetë me fitore. Sportistëve ju urojmë si gjithmonë, do më thënë, me që jemi dhe dashamirës dhe ishë sportista, shofë disa nga këtu salë, suksese dhe sa më shumë trofe, medalje, edhe mirëqenje, do më thënë. Të ndihmojmë Andin, sepse kemi Tonin, e kemi njeriu në sportit, njeriu në peshngritjes, kështu që ju urojmë suksese. I nderuar sekretari i përgjithshëm, i nderuar kryetari i bashkisë, ne kemi bërë me shumë pasion, shumë dëshirë, dojmë të kthejmë një resto, mbasi na keni dhënë shumë, ne jemi shumë modest, kaq mund t'ju kthejmë. Vetëm mbështetjen tonë dhe sportista fafile në zgjedhjet e ardhshme që janë shumë afër dhe jam i sigurt që do jeni fitues. Mbasi keni një kryetar qarku, për mendimin tim, jo se kam ik, po është njeriu i dur, në kohën e dur në Elbasan. Faleminderit.